semana de semi a upayan colega na profesión de música que no tenía un cómic que ya solte un gusta. Kjo miqësie pa ndarë vure dhe pasqyrje si banore e shtëpisë më të famshme në Shqipëri të këngëtares Semi Jaufaj. Kështu dyshja që nga finalja e shout real janë pothuajse gjatë gjithë kohës së bashku dhe tregojnë se sa të lidhura janë dhe si kujdesen për njëra tjetrën. Së fundmi ka qenë Bora ajo që ka postuar një video, derisa ka qenë duke mbajtur në krah Semin sikur ta kishte një bebe të vogël. Thank you.